Ndërkohë nga ana tjetër, sa i përket hetimeve të ushtruara nga ana e strukturës së posaçme antikorrupsion, vjet re edhe aktiviteti i tyre kriminal i ushtruar në disa qytete të vendit, më konkretisht në Tiranë, Durrës, Vlorë, Lezhë, Fushkruj dhe Rreshenë. Ndërkohë nga ana tjetër, sa i përket operacionit, pikërisht nga hetimet është zbardhur se grupi kriminal i drejtuar dhe i krijuar nga Ervis Martinaj, i cili tashmë rezulton i zhdukur që prej gushtit para dy viteve bashkëpunonte me grupin e ish-deputetit socialist Arben Doka. Nga hetimet gjithashtu u arrit të krijohet një organizatë kriminale ku vu në pikërisht një organizatë e cila kishte të bënte pikërisht Viktor Merajin, Emiliano Shullazin dhe personazhe të tjerë të botës së krimit, për të cilën kishin si qëllim për të vrarë Durim Bamin. Ky i fundit për tu hakmarr bën aleancë me vëllezri Duka dhe Vatmir Hyseni me qëllimin e vetëm për të ekzekutuar anëtarët e organizatës kundërshtare me në krye pikërisht Ervis Martinaj. Në fakt, një tjetër karakteristikë të cilat kanë nxjerrur hetimet sa i përket këtij operacioni të ndërmarrë nga ana e strukturës së posaçme antikorrupsion ku lëshuan 50 urdhër arreste ka të bëjë pikërisht edhe dhuna e egër e treguar në kryerjen e krimeve si dhe pasojat shumë të rënda të ardhura nga këto veprime kriminale. Ndërkohë nga ana tjetër hetimet kanë nxjerrë në pas se këto grupe kriminale ishin në gjendje të paguanin shuma të konsiderueshme parash në mënyrë që të kryeshin edhe ekzekutimet. Ndërkohë nga ana tjetër sa i përket personave të cilët tashmë janë lëshuar urdhër arreste rëndojnë në një sër akuzash vepra kriminale, më konkretisht vrasje me paramendim mbetur në tentativë, sigurim të kushteve dhe të mjeteve materiale për të kryer vrasje, trafikim narkotikësh, pastrim parash dhe gjithashtu organizatë kriminale. Janë disa prej veprave në cilët rëndojnë ndaj këtyre personave, ku e theksoj edhe një herë, deri në këtë moment është bërë i mundur ekzekutimi 20 urdhër arresteve, ndërsa vijojnë të jenë të shpallur në kërkim 30 persona të tjerë. Ka pasur diskutime sa i përket mundësisë dekonspirimit të aksionit të policisë. Sara, nuk e di nëse ka pasur ndonjë reagim, nëse ka indice që mund të ketë pasur dekonspirim të këtij aksioni. Deri në këtë momente nuk e kemi këtë informacion, por gjithashtu nga ana tjetër, siç jemi mësuar të shohim në operacione dhe duke u nisur edhe nga numri i lartë i masave, pikërisht i urdhër arresteve, gjithnjë ka pasur problematika sa i përket daljes së informacionit teksa në fakt edhe shtrirja e gjyrit e këtij operacioni, siç e theksova edhe më herët, si brenda territorit të Shqipërisë, po ashtu edhe jashtë vendit, bën që pikërisht këto personazhe të botë të së krimit, pasi vazhdimisht në operacionet të zhvilluara nga SPAK kemi vënë re që janë të përfshirë edhe vetë drejtues apo punonjës të policisë, madje edhe në këto operacion kanë qenë i përfshirë pikërisht 4 punonjës policie, 2 prej tyre në role drejtues gjatë vitit 2020, ku të doja theksoja pikërisht drejtorin i drejtorisë vendore të policisë së Lezhës Henrike Mitri, i cili në bashkëpunim me shefin e seksionit të trafiqeve të paligjshme dhe narkotik Klodian Shahini drejtonin aktivitetin kriminal të kultivimit të narkotikve në qarkun e Lezhës. Gjithashtu Mitri së bashku me persona të tjerë organizonin edhe aktivitetin e paligjshëm të lojrave të fatit, ndërsa 2 efektiv të forcave RENEA kanë organizuar kultivimin e bimve narkotike në zonën e Niklës dhe Tapizës. Sa i përket kontrolleve të ushtruara, bëhet me dije se janë rreth 50 ambiente në cilat janë ushtruar kontrole nga ana e strukturës së posaçme antikorrupsion dhe janë sekuestruar rreth 3 milion euro kesh, bijuteri, automjete dhe pasuri të tjera të cilat kapi një vlerë mbi 4.5 milion eurosh. Po, të falenderoj Sara.